Që kam bërë aty dy me jo, zbar. Sa hyn? E tha se mirë, s'kam bërë asnjë moment vetëm e mirë, tash ta dish, në asnjë moment. Ku ikshin aty, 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 aty. Ore një lojtar të Juventusit nuk. Tash e keni me bënë më këtë, në më këtë. Shikove le tani për mësale. Po vetë bënë vëlla, ja vëlla, tash çfarë problemi ka? Pjesa ka ikë në Liverpool. Çka kanë ata? Vlahovic? Fillo, vin tek Lu fare. Po po, po. Çfarë do të do mbronte apo s'do mbronte? Ku është ky? Fillim po duket sikur po Ex Parisi. Po po. Po shkoj të çka kemi ekip. Ull benzin. Do ato kunja. Ull benzin prapë. Vazhdo kunja do. Rami është i jo. Po më ka Jo për Ka Rami ka jo për. Kina mos mund. Locatelli, Thuram. Vetë që jeni jashtë. Tret Brigena këtë derë. Mateo, rregullon mikrofonin. Iki këtë derë këtë Brigena. Te kokën mirë jashtë. Bravo! Hajde! Kina! Kur dashur tani mbaro punë. Futën prap mrena ato, vazhdoj. Gjithë kunjat zgërdhi. E sa shkrim. Kjo është mirë, tash se ke seriozisht tash e duke qesh tash. Po mendo tash. Seriozitetin tash jeni tu Unë ta. me thonë drejtën shkrimet i kam Okej, jo, marrë po, për jo. sot Hudh, po, po, hudh kunja në fryje. Hudh, fry, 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 fry. Ja, valla. Tash e bëre Selini. Gjëra tu provoku. Në një me një bluzë po. I tha se ti mos e thymë, tha si kap të prengë. Bëre mirë ti me se mos më thymë, tha ke qenë në krevat. Asnjë gjë keqe ku ma ka histori. Shova dorën, po fut dorën të kështu lart në ambient të deri me vdes na them. Desha me Ti thonë e frymin e ti turp që vetë nuk kuptosh ti pse çka ka bërë ai. Del mirë jashtë, se gjë e prish. Doli jashtë, neli sa neli. A është interesant? Selini merr në ty. Hyn. Pa këto debate, pastaj vëlla Selini. Ti ke bërë këtë që në ditë të një, ke kërku këtë, Problemi është ti ke valla që dashur, nuk është me ke shkuar gjithçka. Mateo, rregullon mikrofonin. Tani ajo ka një Unë për hatër të marrëdhënies që kemi pas, po ti gjithë po për hatër të marrëdhënies që kemi pas, unë s'kam gjuhë asnjëri, e ti pas ke pas gjitha me në kuptime, që ke marrëdhënie me Mateon, thoje, pse rri me Mateon, mos rri me Mateon, tha dihet për gjuhë ke dera, tha, thoje jam xheloz, jo pse hake akullorja. Kush? Selina dhe Gimboa? Zot jo.